Në një periudhë të tensionuar që kulmoi me heqjen e lapidarit të UÇPMB-s nga Preshevë, kryeministri serb Ivica Dačić përsëriti denë dikurshme se për çështjen e territoreve të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit duhet të negociohet me Shqipërinë. Për kreun e qeverisë së Beogradit, zhvillimet në Serbinë Jugore nuk duhet të ngatërrohen me bisedimet mes Prishtinës dhe Beogradit që mbahen në Bruxelles dhe se Serbia Jugore nuk ka qenë asnjëherë një nga pikat e dialogut. Ç'lidhje ka dialogu me Preshevën? Në Preshevë alviten flamuj të shqiptarve dhe jo të Kosovës. Përse duhet të flasim për një përshkallëzim të dhunës kur nuk bëhet fjalë për një monument kulturor ose historik? U tha Dačić gazetarve nga selia e kryeministrisë. Kjo është Shqipëri, çfarë lidhje ka kjo me Kosovën? Pyeti kryeministri. Që shtoi se kjo tregon se Kosova po përpiqet të krijojë një shtet të rrem dhe po bën përpjekje për të treguar se gjithë kjo është Shqipëri. Kjo është arsyeja që un thash se duhet të negociojë me Shqipërinë. Un kam propozuar shkëmbime territoresh, por askush nuk më dëgjoi. Për këtë jam kritikuar edhe në Serbi, u shpreh Dačić. Ai deklaroi se Serbia Jugore dhe Kosova janë dy çështje që nuk kanë pasur lidhje me njëra tjetrën, dhe ishte komuniteti ndërkombëtar ai që dëshironte diçka të tillë dhe jo ai. Dačić e përshkroi situatën në Preshevë si të qëndrueshme dhe sqaroi se qeveria e Serbisë nuk mund të priste heqjen e memorialit, për shkak se ai ishte vendosur në mënyrë të palishme. Askush nuk ka të drejtë të jap mësime Serbisë për këtë çështje, deklaroi kryeministri.